Pas surprizës së javës së kaluar, kur fituan ndaj Barletit, volejbolistët e Vllaznis nuk kanë arritur të bëjnë të njëjtën gjë edhe ndaj Partizanit. Kuptohet që niveli i kundërshtarit këtë herë ishte edhe më i lartë dhe ndeshja për më tepër luaj në Tiranë. Si rjedhoi, kampionja në fuqi e vendit arriti një fitore të pasur në shifra 3-0 ndaj ekipit Shkodran. Ky i fundi ndon se u duk shumë i motivuar për të bërë më të mirën dhe paraqitjen e tyre më të mirë në fakt e bën në setin e parë. Shkodranët janë rivalizuese në setin e parë, madje janë edhe në avantazh deri në 3.8-11 apo 11-15. Dhe vetëm pas barazimit 15-15 Partizani shkëputet për të marrë setin e parë 25-22. Dominon në setin e dytë, në të cilin ka kryesuar vazhdimisht 17-12, 21-17 dhe në fund 25-18. Po kështu dhe në të tretin, të cilin e ka marrë me diferencë pikësh 25-15. Vllaznia kësaj detyrohet të pranojë humbje ndaj një ekipi shumë të fortë në përbërje, të cilit janë plot 5 lojtare të huaj dhe po ashtu drejtohen nga një trajner i huaj. Gjithsesi, vajzat kuqe blu treguan se janë në rritje nga ndeshja në ndeshje dhe me siguri që edhe në javët e ardhshme performanca e tyre do të vi duke u rritur. Nga ana tjetër, ekipi i meshkujve të Vllaznisë këtë javë ka luajtur në Elbasan dhe ka arritur të fitojë me rezultatin 3-1. Kanë qenë vendasit ata që fituan setin e parë, por më pas gjërat janë përmbysur dhe volejbollistët Shkodran kanë fituar 3 sete njëri pas tjetrit duke marrë edhe ndeshjen.